Përshëndetje miqtë e emisionit In and Out dhe ju shikues të Radio Televizionit 21. Ja ku takohemi së bashku me intervista, me lajme, me gjitha çfarë kemi përgatitur për ju. Fillimisht, si çdo herë, po e fillojmë emisionin me një intervistë. Kësa herë kam të ftuar një djalë, një këngëtar, i cili fillimisht ka marrë vëmendje shumë të madhe nga të gjithë me coverat e tij që ka sjellur. Më pas, Rëmbeu që besa edhe me busheshen e ti shumë zemra. Dhe për gjitha këto, për këngët e fundit dhe për qëfar pozije naj, do të nga të rëgoj vet Erik Slamniku për shëndetje dhe mirë se erdhe. Faleminderit Danit, mirë se ju gjeta. Qushi, qa bone, a u ljove? Erik, qush për kalian mas pari, kështu në këtë fushën e muzikës, ka këngë që ke sjellur treja, ka kovere, je shumë aktiv në rrjetet sociale. Po nisa në kur e bëjsh që është profesion i uti, ta ma më kërë gjejsh vetën, së është fort zërë, përveç që stresi që ta jep ka pak punë, abidin, edhe aj excitement, nuk është që ndjej shumë lodhja prej profesionit, se edu kur kënoj, edu kur performoj, e bëj me zemër. Qysh fillove në fillim do të ta kthesh muzikën ose hobin të në një profesion? Si ishen ato fillimet e para atë rikit? Me thonë drejtë, në muzikën, unë gjithë këmë doshë, gjithë këmë performu në asi kushtë shtëpiake, në asi ahengjët, familje... Naj të kini, naj të asme, naj fejës. Fiks, po ka kalu një ku kur më ndejëm rritë mosha 14 dhe ke farë ondra për me vazhdu muzikë, veç u shu, asë që e ku menu bile. Qa që pa mundur u dukë, sa që thjeshtë nuk ju merë me to, ku më kënu. E këmë ndasht, e gjejsh a vetën edhe e gjej halau të kënum me vetën, abdin. Po, thjesht, s'ma ka morë menja, s'kom pas kur që farë kushte për me ecë për para. Edhe u konë dikër që ko qefë me me të anonim, që më ka zgot dorën edhe unë ka ngrej në altë, unë ka njëftu me njerës të fushës që i përkosin tash. Edhe këmë pashdu, më ndaj kër e këmë pas mundësin, me zisë këmë prit me punu edhe me avansu për para. Por edhe kuptohet që të gjithë ne, jo vetëm ti, po besoj një shumë i qumë madhe dhe këngëtarve dhe neve që jemi si prezentua, se kështu gjithmonë këto fillimet i kemi të fështira. Të të askush nuk është një fush me lullje, por është varësisht pastaj sa i e bëzorë edhe në atë vështërsin tënde me nëzjerë diçka të mirë nga vetja. Por edhe në ato ko, kur ndoshta ke këndun, për them, nga shpia. Këtë më thënë, ke siel kovera, ke siel këngë që njerës të coverat e tua i kanë dash gjithë dhe kanë mri shumë e shumë klikimin e për Instagram dhe rrjetet e tjera sociale. Cila ka qenë ai coveri që ke bu wow, që atë të ndodhë këshu, kur kanë shku numrat? Ka pas shumë, ashtu. Ka pas shumë covera që asë nuk muj me i kujtu, o konë aje pjesa e Instagrami 2017-2019 që i lansi shabdo covera gjithë dhe jopë dhe etëshin shumë mirë dhe më ndej ku më vazhdu dhe me këngë të mija kështët profesionalit, a mam edhe ju më puni farë kaunt avuntori ashtu, në farë tek shkru si ka dole dhe që sot ku jena. Sot shkrujnë a vetë, komponujnë a vetë. Cile është ajo kënga ju të prej këngëve tua të repertuarit që ndoshta do të mbetet të në kujtimet e tua? Kitë menojnë që është një dashni, po për ty është njëna për këngëve që zhvillën tim edhe ka sharë më shumë rana, është tekstin e ka shumë të mirë. Një të është një normali, ka melodinë, ka atë zonin, vokalin, të mamë që shdhët me pasë për melodinë e caktume. Amo për ty, të në e konë një fem pak madhë veqa. Amo, ju në isën shumë. Jetojnë dimbje, jetojnë eshtë. Më s'fall është dedikim. Ka ma shumë copëza pej pjesëve që këmë kaluana, abden. Ma shumë, nuk është dedikim, ka copëza ma shumë, se gjithë kongë, ka diçka për i meje. Po ajo ka pak ma shumë. Vazhdo t'i e shende i dashuruar? Muzikë qëtë. Muzikë. Kështu nëjë persona, ta ka marrë zemrën, alo? Jo. Nuk u du me t'inglu ashtë arrogant, po bagi i shtirë jam në pjesë, abden. Qua, kënej konga për ty, ka copëza nga jeta e Rikit, po... Oke, ndështë apëtu prej kamerës, së zdipë se për më duke është pak si natyru këshu e butë? Po jam, bagi i butë. Për momentin single?
Po. Se ndoshta është pyetja që më kanë keni thonë më më apo a je single? Po, po. Okej, okay, single është Riku, okej. Okay. Faleminderit. Okej. Okay, ndalemi tek kënga e fundit që është lansuar nga Riku, është Sara. Po, tekst. Një vizatën apo thjesht ka qenë sa për videoklip? Sa për videoklip. Okej. Okay. Tash, mos edhe vizatimin. Okej, okay, na fol pak për Sara. Sara është një temë që e kena po, besoj, se cili prej neve të paktën shpresoj që nuk e kena përjetu, në gjarën e njëjtë që ka ndodhë, është një djallë që e koni shoqe, edhe ajo shoqeja patkecish për dënë dikën tjetër fard. Edhe kë e dënë këtë shoqen, po nuk mundet mi a shprej kur e sheh që nuk ka gjasa, kur gjemë e po. Rik, kështu për shumë të apo një pytje, a kena nejtu në ti që ta kom të regu këtë historim, duke ta. Sigurisht besoj që gjithve në ndodhë me u dashurën dhe herë. Edhe këtë më fund të zgjedh ikjen, a vëden më fund të zgjedh me u largu prej Sarës, që me lanë të lirë me vazhdu e me shiju dashurin që a e dënë. A ka të sobëza? Jo, pej me, jo, qështu su në ka ndodhë kërë. Kërë? Ale, copëza nga unë ke këtu. Okej, okay. Tani do të ndalim pak edhe tek një këngë tjetër, e cila këngë është pëlqyer mjaft shumë, është kënga Bashk me Shkenda Dubovën, një këngë, një videoklip, pam edhe Rikun, pam një balad, si e na thuaj pak shkurt për këtë këngë, me qenë se është së diskutu për atë këngë, por ka qenë edhe kjo një ndër këngët shumë të pëlqyer. Po, sigurisht, ka u konë një ndër këngë ma profesionale, edhe ma të kurume, ma së miri prej aty në këngëve që i bëjone. Sigurisht, ajo prezenca e Shkendës veç e ka rrit atë pasurin. Ka qenë refreni. A kena me kona si dikur, a kena minte zemra të bur, a kena me dasht dashnina, e mos me pas frik me hum. A kena me kona si dikur, a kena minte zemra të gru, a kena me dasht dashnina, e mos me pas frik me hum. Se na duha Kjo ka qenë kënga kur rastësisht jemi taku me Shkendën, ka qenë ende pa dalë, ka qenë vetëm demo. Dhe më thotë Shkenda, tha po e dëgjoj një këngë, se ku mendos me lansu. Edhe dëgjova komplet këngën, edhe ka qenë po kështu reagimi jemi pare. Këmë thonë Shkendës, më se u pas një sekund lansoja ma shpejt, se është një këngë që ka po për vetë qysh me demo. Pas ta edhe videoklipi e gjitha këtu doli e kurume. Çka të kanë thonë njerëz për këtë këngë? Ka pas veç fjallë mira dje. Okej. Okay. A të kumpa në rjetët sociale që i e shumë herë, do të futesh edhe live, i edhe aktiv edhe në TikTok, fletë shumë me njerëzit në aspektit të komenteve, kështu. Ke vendosur që ti e shumë ofër publikut në këtë rast, apo thjesht pse ke zgjedhur këtë rrugë? Është menej që çdo artist nëse mënet me i kushtu ku audiencës dhe vetë, do të me insistu me kënë offer. Apo kupton okay. Se që ata një farë forme, bashkë po na mojnë ashtu, apo kupton. Nëse s'jen ata dhe nëse na nuk ja uja e pun dashnin që ata na edhojnë eve, me ne që s'është verë, vëdhin. Edhe që ajo është, përveç muzikës që ja uja, kam qef, mi jep edhe copsa, pra copsa, nga jeta jam personale. Okej, okay, Cila është ajo kënga që do të dalë? Kënga që po vjen është një këngë krejt ndryshe prej aty në që keni ndëgju deri tash. Deri tash më fokusu ma shumë ka këto këngë të leta, të buta, të mira përvesh. Kënga që po vjen është me këcy, tamam. Do të jetë me këcy do të thotë valle popullore apo do të jetë anën ka fryma e po. Anën ka fryma e popullores, nuk është popullore, anën ka popullko. Okay. Edhe këtë kongre patanis, para një viti nëse zgaboj, e kon një tekst shumë të mi, keni me ndëgju vetë. Se po kështë të dashme po më bërë shumë për shtype, kjo, e ka një tekst edhe po, a ka ndoshta edhe copza komike? Po feks, okay. Feks, ka copza komike, ka diçka që s'kum shkryt ma herët, apo kuptojnë, ka diçka që se pretë.
Avdon, jena mësuar me këto, shori, I love you, baby, avdon, kjo nuk është ashtu, është diçka tjetër. Çka ka re, këtë regom diçka, pak, jo, pak, smoj, pak, ja, pak, pak. S'ka kuptim, nuk ka kuptim, kena bu një plan të gjot ashtu, edhe pikat që duhet një përmboj, dhe, kuptim, përkom qep me shku pe pike sa në pike në zhë, pa e prish, mësuar prish. Qa për thonë jo, me e prish, e për shambull qa thu, ta është në të me lëshu kongër, edhe s'ka. Kur nuk e dihet, sepse ne stafi emisionit In and Out prekim edhe në studio pa e ditë ju këngëtarët. Po, pa shazodin bëllgeq. Shohim dhe në fund të emisionit. Rik, pas e këngës që të lansohet, do të vazhdosh cilësh edhe këngë të tjera, apo do të jesh i zënë në sezonën Veron? Jo, jo, këngë kanë me vazhdu me u lansu përveç sezonës. Adin nuk është që smëj me edhe me ingjizu edhe me... Shumica e kongve janë të kryme, apëdhen. Zakonisht kongëtarët i kanë të kryme kongë, veç pjesa e lansime, qysh imenojnë, pjesa e marketingut, mandaj veç e aranzhojnë që to. Rik, unë të thajndroj shumë që ishe me ne, ndave me ne, shumë nga rukëtimi ytë dhe nga to qëfar presim nga Riku, po uroj që t'jesh maj prani shumë. Në emisionin tonë, sigurisht. Dhe shpresoj që herën tjetër do të bëjmë diçka me gitare, live, diçka... Pa qëto ka rika. Pa qëto ka rika. Besën e gjithë... Shilte, a? A ullë një kom kry që bëjnë a përfundimin. Po mre. Hajde. Edhe ti nga këndo një këngë. Hajde, shpoj. Qa për shkën qëto? Prit, qa për shkën qëto? Që, po e përmbyllim pjesën e parë me Rikun pak më ndryshe. Që? Kreshtat e Kosovës kanë marë njërë të kuqe, Krushit e Dardanit janë njës me marë nuse, Po u prim për para Shqipje Kastriotit, Lullë bo zhuret qelin në për flak baroti. Ta më më për konkret, a? Po, jo që nuk e prita këtë këngë hitës, po me qenë se e këndove këtë këngë, nërfajnderit edhe njerë shumë, e tash nga përshkojmë bashkë me dëgju një këngë të Rikut, jo këmë këtë, po këngën e fundit të lansuar nga i dhe rikëthejemi për të vazhduar fërti parë se shfarë për ndodhë nga për showbiz nga për botë. Me që emisionit In and Out, fajnë deri qumë që ishit me ne, fajnë deri që nashuaj në rjetët tona sociali në inandout.rtv21 në Instagram, Facebook dhe TikTok. Sidomos në TikTok që nashkruani shumë mesajë dhe fajnë derit për klikimet e shumë, ta që kjo faqe ka kaluar tani më gati 3 milion klikime dhe kjo faqe jush. Gjithë kjo dashni e juaja na bënd që edhe ne të punojmë dhe të cjelim sa më shumë informacionet të kjo. Njëkosisht, një falënderim për butikun këtë që përgudeset për veshën time. Ndërsa ju miqtë e mi, vazhdoni të qëndroni me televizionin 1, me radio televizionin 21.